Si që keni dëgjuar gjithë, si që dëgjuar gjithë, dje, Bashkimi Evropian blokoj fondet e për Hashebëran, pra, ndima për i partë dyshe dhe është rrezik dhe i partë treshe. Të gjithë fermerët, jo se kishin marë, të e gjithë madhe, po të patën kishin përfituar diçka, aty që mund të kishin shpëtuar kthetrave korrupsionit të Hashebërës dhe të Ministrisë Bujqësisë. Ndaj unë në shenjë simbolike, sola këtë shalqi, shalqiri në kupton ka që math ishte fondi i e i part dyshit dhe i part treshit, unë do t'ja u hap para kamera për ju për të vërtetuar dhe atë të qka branda, shalqiri, nëse më lejoni. Kjo ka ngjel për gjithë fermerët se qa kishte branda i hangi Ministria e Bujqësisë me Hashebëran. Dhe si simbol ju ka lënë dhurat i partë treshit gjithë shqiptarëve. Kështu që kjo qeveri hajdute, kjo qeveri që cilat nuk e di inshallah s'ka ardha minisë sot se kush vjen behar dhe zëvendëson, kjo qeveri hajdute nuk e meriton votat që i ka marrë këtyre njerëzve, edhe pse ata tyre që ja vodi, po dha tyre që ja dhanë me dëshirë nuk i meriton, sepse për ditë e më keq po na nxjerr bojën kudo që ne përfaqësohemi. Faleminderit. Thank you.